Mishë të Reza Dili, ja ku jemi së bashku në hapësirën e fundit për ditën e sotme, se që është ajo mjeku për ju. Unë do të prezentoj me njërë mjeku në cilin në arrivjen për së dyti këtu në studion tonë dhe më pasë do të zbulojmë argumentin bitë të cilin do të diskutojmë. Kemi sot të ftuar mjeku në pneumologë, Erdian Qosja. Knajsi që jeni këtu. Njëkohësisht, kur bëhet fjala për fushën e mjekësisë, ne na duhet kërkojmë pak dhe ndjesë, sepse sigurisht që janë pacientët që presin, por dhe shërbimi ynë publik, besoj që ka vlerën e vetë. Po. Doktor Ardiani, ju jeni pjesë e Spitalit Amerikan, prej kohësh ku jepni kontributin tuaj në specialitetin e pneumologjisë që ju i përkisni. Sigurisht ne kemi folur shumë herë për ato çka ofrohet si pozitivitet dhe si risi krahasuar dhe me spitalet e tjera. Po ndërkohë që vazhdojmë përsëri të rejat në Spitalin Amerikan, do të kemi tashmë të mundur një tjetër lloj shërbimi, që le të themi të drejtën për sa i përket mjekësisë shqiptare ka çeluar dhe vazhdon të çaloj, siç është shërbimi në familje. Mund të dimë diçka më tepër rreth kësaj risie? Patjetër. Shërbimi mjekësor në shtëpi faktikisht në Shqipëri nuk ofrohet. Spitali Amerikan e ka ndërmarrë këtë, mundson këtë nisë duke parë dhe kërkesat në rritje të këtij shërbimi. Organizata Botërore e Shëndetësisë e ka përkufizuar shërbimin në shtëpi si aftësinë e shërbimit mjekësor në shtëpi si për të ofruar në shtëpinë e pacientit atyre shërbimeve mjekësore për të ruajtur integritetin dhe parametrat jetësor të pacientit. Është si thuash një vjushmëri e trajtimit, vjushmëri e cila merr në ngarkim pacientin, sidomos në ato periudha në kalimin nga territori në spital dhe nga spitali në territor. Domethënë dalje e pacientit nga spitali të mos bëhet, mos nëpritet ajo ndjekja apo kurat, por të vazhdohet ky trajtim dhe në shtëpi. Pra është një proces, le të themi, që nuk përfundon në ambientet e spitalit dhe kur i shtruari del dhe kalon në ambientet e shtëpisë, gjithçka përfundon. Fakt është kështu. Nuk është ashtu, sepse kurat duhet të vijojnë, sepse pacientët kanë problematika të ndryshme, sidomos këtu bëhet fjalë për pacient kronik. Ky shërbim i ofrohet më së shumti pacientëve që kanë patologji kronike. Patologji kronike të cilat duan një ndjekje afatgjatë, si dhe për personat të cilët quhen jo të shërueshëm ose personat terminal që janë me kancer. Në kohët moderne kanceri i shtuar. Po, është rritur incidenca e tij. Por për fat mirë është rritur edhe diagnostikimi, por edhe kurat e kurës. Kështu që këta pacientë duan një trajtim të zgjatur, infermieror dhe mjeku specialist në shtëpi. Spitali Amerikan ka marrë të nisëm që është për të përgëzuar dhe unë dua që ta lançoj me forcë, që duhet përkrahur dhe duhet vazhduar dhe nga tjerët që ose kanë. Çfarë përfshihet, le të themi, në këtë shërbim në shtëpi për ta bërë pak më të kuptueshëm dhe më praktik për ata që na ndjekin? Patjetër, për ta bërë më të kuptueshëm, ky shërbim ofron të gjitha shërbimet që pacienti do t'i marrë në spital. Si përsa i përket kostove dhe shërbimeve. Është një shërbim, unë do t'a quaj vjushmëri. Do me thënë është një alternativ e hospitalizimit. Shërbimi mjekësor në shtëpi është alternativ e hospitalizimit. Kjo bëhet me qëllim që pacientët, domos pacientët e moshës tret, pacientët kronik, mos të ndjenë veten të privuar nga ambienti tyre i shtëpis, nga ambienti tyre, me qëllim që dhe ambienti social, dhe ambienti, ata të mos e ndjejnë këtë lloj privimi, sepse kemi parë që e duan këtë ambient familjar, duan ndikon edhe në aspektin psikologjik, me sa duket, ë. Ky shërbim nuk ofrohet vetëm pacientëve, por ofrohet dhe familjarëve që kanë këta pacientë në shtëpi, sepse i ndihmon si nga ana sociale, po dhe nga ana e suportit psikologjik edhe sigurisht kur ke një të smur në shtëpi, gjithçka vështirësohet. Është një bardhë ekonomike dhe sociale. Kështu që ky shërbim i ofrohet edhe është në suport dhe për familjarët e këtyre pacientëve. Bëhet fjalë për pacient kronik, kardiopat, pneumopat, pacient që ka nevojë për ndryrimin e stomive, për vendosjen e një kateteri ndash venoz, ndash kateter veshikal. Intereson pacientëve që janë me sëmundje neurologjike, me parez, hemiparez, marrjen e kampionëve të gjakut, shërbimeve, mjekim plagësh, do më gjitha ato shërbimet infermjerore dhe mjekësore. Dhe mund të klasifikojmë një shërbim të integruar në shtëpi, që i do të dy
këto dy elementë që është figura e infermierit dhe figura e mjekut specialist. Mm-hmm. Në fakt, ka vështirësi, sepse sigurisht që spitali në shtëpi, ky lloj transferimi me të gjitha nevojat e plotësuara sipas kërkesës dhe specifikave që ka çdo pacient, nuk besoj që është diçka e lehtë apo jo. Ke shumë të drejtë. Këtu do të takimi parë në shtëpi do të ishte për marrjen e një lloj informacioni mbi pacientin, mm-hmm. problematikën e tij, hapjen e një skede. Po. Problematikën e pacientit, çfarë pacienti, çfarë pacienti është, çfarë problematika. Pra merrin ato informacionet paraprake, informacionet paraprake fillestare dhe në bazë të atyre pastaj vendoset për trajtimin në shtëpi apo për hospitalizimin e pacientit, për ndihmën mjekësore në shtëpi apo për hospitalizimin. Qëllimi i këtij shërbimi është ta mbajë pacientin sa më afër ambientit të tij natyral që është shtëpia. Që të mos ndjejë kështu ndryshime ose thyerje të mëdha, le të themi. Të mëdha, sepse sidomos te moshat e treta dhe sidomos pacientët afatgjat e ndjejnë këtë. Sado i mirë të jetë ambienti spitalor, sado që të jetë është një kosto shumë e madhe dhe për familjarët vajtja e ardhjes në spitale gjitha, po dhe për pacientin vetë është një Ju kam përshtypjen që në spitalin amerikan e keni parë si një nevojë, si një kërkesë dhe një mungesë në këtë aspekt. Është mungesë e tregut, po dhe pacientët që ne trajtojmë dhe kurojmë, na kërkojnë të shërbim. Mendoj se është një diçka shumë pozitive, shumë pozitive. Kemi një telefonues që ka një pyetje për ne, me sa duket është i interesuar. Alo, përshëndetje? Alo? Alo, përshëndetje? Me sa duket kemi një problem teknik, nuk e dëgjoj. Po, përshëndetje, zonjë? Përshëndetje, më falni, doja të pyesja? Po? Për sëmundjen e diabetit. Mirë, mund ta bëni pyetjen pastaj të shohim nëse mund të përgjigjet doktori, është pneumolog në fakt, por sidoqoftë. Po. Nëse ka mundësi, nuk e di. Po, mund ta bëni pyetjen, mund ta bëni pyetjen. Okej. Okay. Un kam djalin tim, domethënë është 20 vjeç dhe prej 2 vitesh është me diabet dhe merr 5 insulina gjatë 24 orëve, kupton? 3 vakte plus dhe një referoz 11. A ka ndonjë mundësi të zvoglohet kjo? Doza e insulinës. Atëherë kjo është një pyetje që nuk më takon, edhe sikur ta dija nuk më takon ta them, sepse është mjeku endokrinolog që e ka ndjekur, që ka filluar kurën dhe di vlerat reale të glicemisë dhe di gjinin reale të fëmijës suaj. Ai e di arsyen pse është kjo sasi? Pse ka filluar dhe vlerat reale të kisha domethënë spitali amerikan e ofron domethënë këtë? Patjetër. Si specialitet po, e ofron, mund të drejtoheni në spitalin. Te të dy. Dhe te një dhe të dyshi. Në spital vetë amerikan 1 dhe amerikan 2. Zoj, faleminderit për pyetjen. Faleminderit. Ju urojm ditë të mbar. Ne na vjen mirë që në hapësirën e mjekut vin pyetje edhe pse ndodh që janë të specialiteteve të tjera, kjo tregon që personat kanë besim dhe shprehin shqetësime të hapur. Kanë besim dhe asnjëherë nuk duan lënë pa një përgjigje. Sado që nuk është e fushës, tonë pacienti gjithmonë duhet të ketë një lloj përgjigje, një lloj trajtimi dhe një lloj mbështetje sado që është e mundur që të ofrohet një mundësi më tepër, sepse shpesh herë ka shumë persona të cilët nuk gjejnë një mundësi ku të drejtohen. Edhe pikërisht besoj edhe kjo gjë që po diskutonim, shërbimi në shtëpi është parë e nevojshme. Bravo, për ta kanalizuar pacientin në ato nevoja, në ato problematika që ai ka kryesore për ta drejtuar. Po. Po diskutonim në lidhje me vështirësitë që ka transferimi i këtij shërbimi në shtëpi. Sigurisht që spitali ofron mundësi më tepër sesa mund të ofrojë shtëpia. Mund të flasim çik për këtë ekuilibër se deri ku shkojnë atëre personat që do ofrojnë të shërbim, ne kemi paracaktuar që do të jenë shërbimi infermieror është personi që merret edhe me onkologjikun. Domthonë person që merret me pacientin onkologjik, di problematikën dhe di. Kështu që e ka më të lehtë për ta vlerësuar objektivisht pacientin në shtëpi, problematikën e vërtet. Nëse parametrat e pacientit lejojnë që ky trajtim të vazhdojë në shtëpi, atëherë do të ishte ideale. Nëse gjendja është kritike dhe nuk, domethënë, qëndrimi në shtëpi përbën rrezik për jetën ose për gjendjen shëndetësore të pacientit, atëherë kërkohet, vlerësohet dhe kërkohet nga pacienti dhe nga familjarët ose nga bashkëpunim, po. Absolutisht. Kemi një telefonat tjetër. Alo, përshëndetje? Alo? Alo, përshëndetje? Po? Alo, përshëndetje? Urdhroni. Faleminderit që po telefononi, zonjë. Faleminderit, mund na bëni pyetjen shqetësimin që keni? Jam një nan. Po? Po, jam një nga Elbasani. Po, mund t'a ulni pak zërin e televizorit sepse interferon.
Dhe... Po, po, mund të flisni, mund të flisni. Po, po, dhe kam vajzën, ka për 12 vjetësh që nuk banë fëmijë, nuk lidhë fëmijë. Po? Më ndëgjoni? Po, ju dëgjojmë. Edhe i erdhi në spitalin amerikan dhe i bënë ato shërbime si që ishin dhe si që takoshin po të bashkë. Po? Por problemi ishte dhambri. Aha. Sepse ai nuk ishte hormone. Dhe ato ja banë doktoresha për të putë hormone dhe nuk arriti. A ka, a ka më gjithë tjetë që këto si që ishte i bazdoj për të bërë një fëmijë? Po, faleminderit për pyetjen. Edhe kjo është në fakt jashtë specialitetit, por njerëzit kanë shqetësime të ndryshme. Atëre, atëre unë mendoj që duhet vazhdoj të ndiqet nga duhet të ndjekur nga dyshi, madhomendja, nga spitali tek tek Amerikan dyshi, sepse aty është edhe. Aty ne kemi dy profesora shumë të mirë, turq, që janë goxha, kanë goxha backgroundin e dur, përvojën e dur për ta ndjekur, kështu që unë do t'i rekomandoja zonjës që të vazhdojnë të ndiqej nga këta mjek që janë shqiptar dhe turq, janë një ekip goxha i mirë. Po. Rëndësi ka që është evidentuar se ku qëndron problemi, sepse problemi është kur duhet të vazhdoj, duhet të vazhdoj të ritentoj, të ritentoj, sepse nuk është shumë e lehtë, ka shumë arsye. Ka dhe faktor psikologjik në mes, ka faktor ambiental, nuk është vetëm. Ndikojnë shumë gjëra, ndikojnë shumë gjëra, kështu që një përgjigje do të ishte shumë shumë e thjeshtë për ta. Po, po. Duhet patjetër të me një specialist. Është që sot ka mundësi. Absolutisht po. Nëse deri dje kanë qenë shumë të limituara mundësitë edhe në këtë sot janë goxhat. Ka opsione. Absolutisht po. Kalojmë tek shërbimi në shtëpi. Ky shërbim në shtëpi ofrohet për çfarë do lloj moshe? Për të gjitha specialitetet? Për gjitha specialitetet. Sepse ju përmendët moshat e treta, po sigurisht smundet fillojnë që nga moshat pediatrike deri në. Absolutisht. Shërbimi në shtëpi ofrohet nuk ka limit, pavarësisht patologjisë, pavarësisht moshës. U bazova me moshat e treta dhe pacientët terminal sepse ne ata kemi, si thuash, prioritetin dhe ata kemi ndeshemi më shpesh dhe më në jetën tonë, domethënë në spital, në praktikën e punës dhe prandaj ju referova edhe aty. Ky shërbim nuk ka diferencë. Përveç pastaj probleme pediatrike të moshave të vogla, pastaj që aty janë më specifikuar dhe më. Në fakt, nëse flasim për moshat ekstreme, siç thatë ju, moshat e treta dhe moshat pediatrike mira që qëndrojnë më mirë pranë familjes, sepse janë grup mosha delikate që kanë të nevojshme suportin. Duan suportin familjar, kërkojnë gjithmonë një sepse dhe trajtimi në spital, nëse ata nuk përshtaten, bëhet akoma më i vështirë. Kura është më e vështirë, janë gjithmonë të tensionuar dhe nuk arrin të suportojnë edhe. Si u mor kjo nismë në fakt, sepse është një nismë vërtet shumë për t'u përshëndetur. Okej, okay, Spitali Amerikan e ka pasur, unë di për shumë kohë që ka pasur projekt për ta hapur, por kërkesat e fundit dhe me zgjerimin që ne duam t'i bëjmë urgjencës, sidomos urgjencës në Spitalin Amerikan, me përmirësimin e cilësisë dhe të shërbimeve në urgjencë, u morë dhe kjo nisëm për të qenë sa më pranë pacientëve. Duke qenë se spitali pacientët i ka, nuk mbaron kura aty, nuk mund të trajtohet një pneumoni, me që jemi në fushën time për 3-4 ditë apo për një javë. Pneumonia mund të vazhdojë 14 ditë, mund të vazhdojë 21 ditë. Kjo ndjekja në vazhdimsi. Përsëris dhe njërë është një alternativë e hospitalizimit, vijimësi e trajtimit. Edhe ju mjekët jeni më të qetë, se në fakt është problem kur ndërpritet, pacienti shkon në shtëpi, humbet kontaktin edhe po mirë, si vazhdoi kjo punë? Është një pyetje që të je shumë saktë. Të vjen. Kemi një telefonat tjetër, me sa duket kemi shumë interes sot nga shikuesit. Alo, përshëndetje. Alo? Mirëdita, faleminderit që po telefononi. Unë ndjek shumë si kanal dhe kjo më pëlqen që kemi nevojë të bëjmë pyetje, se jam bërë një vetëm kështu. Faleminderit zotri, mund të bëni pyetjen tuaj, ne do t'ju dëgjojmë dhe do mundohemi t'ju përgjigjemi. Po, unë kisha një pyetje për doktorin që më ka ndodhur tek një ime që kam 4 vjeç. Po. Dhe më ka ndodhur që në moshën 1 vjeç, më ka marrë një ftofje. Po. Ftofja erdhi, fillovi me koll. Vajta vizitova, tha, është ftof. Po. Po, mirë më dhe shu, tha, nësë në pëlqin këto ftof, jetë tha pa temperaturë. Po, qa është, dithash? E po, jepi këta një bëtjikur, së më da përgjitje. Mirë më i mirë, s'ka në zemi. Viti pa, viti dytë, ma zviti tre që tre janë një bëtjikë për ftof, jetë pa temperaturë. Na dhe të gjithë, të studiu, të ledzu, të formën vajmë jashtë. Dhe një mjekë vëndesë dhe kaqë, një fëmi. Po, një informacion. Që në moshën e vogën,
është një ftofje, pa temperaturë, është alergjike. Po, i vazhdon fëmijës kë problem? Ta shti ne e kam gjithu vetë. Po, të i rëmë zati tem, që në kohë më të avancët që në ftofje. Do më thonë, jeni detyruar të futeni pak në mjekësi vetë për të marrë informacion, duke që nëse s'keni gjetur zgjidhje. Po, në fundit, mjeku më tha, pediatër francezën, që e kam vizitu me vetëm e s'ja, pa e që, po. Një fëmijë që ftohet për e në parë, pa temperaturë, duhet të vizitohet nga një mjek, pneumolog, alergolog dhe pediatër. Ta shqipu më shkikoj më mirë dërtori, faleminderit. Faleminderit juve për telefonatën. Detyruat ndo njëherë, prindit bëhet të gjysë mjekëse. Të bëhet të gjërmojnë internet. Nga Merako, sigurisht. Me sa kuptoj dhe me sa se ishte shumë e vakët, ajo nuk bëhet fjalë. Mendoj që duhet jetë një problem alergjik. Duhet jetë një problem alergjik. Alergolog. Alergolog, edhe për ilaçin që përmendi, është një antihistaminik. Po ka mundësi që të jetë një bronkit astmatik ose mund të jetë një problem alergjik në tepër. Duke qenë se shfaqet pa temperaturë. Shfaqet pa temperaturë dhe përgjithë me kjo kolla e shpesht, ose më mirë themi një problem hipersensibilitetit të fëmijës. Kështu që duhet ndiqet nga një alergolog. Mos merret me... Po, në fakt, zotria, tha, unë kam zgjidhur, tha, po me sa duket e kishte si shqetësim dhe donte që ta shfaqte, dhe donte një miratim nga ju. Duhet jetë, pasaj varet nga kushtet ku jeton, mund të jetë një ambient me humiditet, me gjitha, po është një problem alergjik. Në rastin konkret, për shumë, çfarë duhet të shmang në kushtet e jetesës, si prindë, çfarë duhet ketë parasysh? Po kemi një rast të tillë përballë. Një rast të tillë duhet të shmangi këto ambiente të ftohta, ftohta të ngrohta, domethënë një dhomë ngrohtë dhe një dhomë ftohtë, domethënë këto. Të kalojnë ekstreme të temperaturave. Të temperaturave. Duhet të ketë parasysh që një fëmijë që është i brisht duhet të ketë një lloj suporti aliment ushqimi çik më të zhvilluar dhe pastaj nëse këto nuk kalojnë dhe kjo kolla bëhet kronike, pastaj ndjekja është me mjekime nga mjeku specialist, është në këtë rast është pediatri i specializuar në alergologji. Po. Unë falenderoj zotrin sepse shpeshherë edhe pse është pyetje goxha, kjo ishte edhe çik më spec. Specifike jo, po është gjë e mirë sepse duke dëgjuar shqetësimet reale të qytetarëve, kemi mundësi edhe të orientohemi, kuptojmë situatat si janë edhe besoj që edhe në këtë aspekt që na shërben dhe në këtë shërbim do të fusim problematikën e pacientëve. Po, për shembull, konkretisht rasti i zotërisë, për shembull, mund të ketë një ndjekje në shtëpi ose një kontroll të vazhdueshëm që sa i drejtohet spitalin amerikan. Nëse fëmia nuk ka mundësi për të ardhur, se teorikisht do të ishte më mirë sepse ka dhe disa prova që bëhen në spital, që janë provat alergjike dhe provat është spirometria, domethënë është ai aparati që tregon bllokimin ose ngushtimin e rrugës frymarrës që çon drejt një problemi alergjik astmatik. Po. Por megjithatë vajtja në spital miku specialist bëhet e mundur. Bëhet e mundur edhe fëmia, por sidomos kur kanë pafsi për të lëvizur. Po. Ose pamundësinë e familjarëve për ta sjellë në spital. Në këtë rast bëhet vlerësohet pacienti, fëmia në rastin konkret dhe pastaj jepen indikacionet e duhura te mjeku që do të bëjë një takim me mjekun specialist në spital. Po, dhe më pas mund të ketë një ndjekje për të parë ecurinë. Ndjekje kronike e rregullt, sepse siç e prezantoi rastin zotria, është një diçka dhe kronike, është një proces që nuk ikën e vazhdueshme, sepse kjo mund të zhduket me rritjen e fëmijës. Pra, ka mundësi që të ketë një shërim, sepse shpeshherë prindrit janë të merakosur diçka që është që në moshë të vogël do jetë kronike për gjithë jetën. Dhe ky është problemi. Nuk është. Është e zgjidhshme. Është e zgjidhshme me rritjen e fëmijës, me zhvillimin e fëmijës, këto kjo problematik zhduket. Po. Si nisëm kjo e shërbimit në shtëpi ka filluar të preferohet, të përqafohet, edhe pse është diçka le të themi që ka lindur së fundmi. Si është frekuentimi me pacientët tanë? Me pacientët tanë po. Me pacientët e spitalit, sepse ne akoma nuk kemi filluar, domethënë lançimi ka filluar këto kohët e fundit, lançimi ndaçme. Jemi në fazat e para le të themi të lançimit të këti shërbimi, nërsa me pacientën tanë po, me pacientën tanë që i kemi pas të shtruar, ose që vazhdojnë, o shërbimin ambulator që ne kemi spital, kemi këtë loj... Besoj keni parë rezultatet, apo jo? Për mua është një risi, unë është për të përshëndetur, për të përqafuar kjo shërbimi spitalit amerikanë. Unë e përshëndes dhe e mbështes me forcë. Sepse Shqipëria ka nevoj për të shërbim biles, si që thotë, dhe me thënë, këto janë parimet e Organizatës Botërore e Shëndetësisë, aty duket dhe një shërbimi mjekësor, komtar, duket pikërisht të kjo vjushmëri dhe të kjo në të loj shërbimi. Sepse është thjesht, në spital mund të përshdoj gjë, po të ndjekësh pacienti në shpi, t'ja për shërbimin e dur në shpi, kjo të regon edhe një loj serioziteti në punën e mjeku dhe në punën atë institucioni ku ti punon, ku punojt Amerikani. Kjo të regon që ne duham të atëshojmë pacientin dhe në fund, të ndjekim dhe në fund. Mos gjelet vetëm në problematikën e ti.
Kështu që kjo nisëm është për të përqafuar dhe për të përshëndetur. Mm-hmm. Unë shpresoj që ata që na kanë dëgjuar të kenë marrë informacionin e nevojshëm, sepse shpeshherë hasemi dhe me persona të cilët dhe nuk din ku të drejtohen. Të jemi të sinqertë, hasim raste që le të themi pajtojnë infermier privatisht për të ardhur në shtëpi, për të zgjidhur nevojat, që nga një injeksion i thjeshtë deri edhe tek terapia e dhimbjes për patologjitë onkologjisë që ju i përmendët. Kështu që është vërtet një shqetësim dhe le të themi që nëse drejtohemi qoftë në qendrën spitalore ose edhe në spitale të ndryshme private, shohim që frekuentimi është i madh, të sëmurë ka. Nuk është gjë e mirë ta themi, po ka shumë, kështu që të tërë këta njerëz duhet të kenë nevoja të tilla. Një pikë referimi, mm-hmm. duhet të kenë një pikë referimi, mm-hmm. ku të drejtohen dhe si drejtohen. Një numër mm-hmm. telefoni. Mundot për shëndeti mund nuk është me orar. Po. Mund të kesh një problem dhe mes natës, mund të kesh një problem mm-hmm. dhe në një ambient që të kapet edhe paniku, nuk di çfarë të bësh. Mm-hmm. Pasi një pikë referimi, po. E një numrit urgjencës. Mm-hmm. Spitali amerikan ka të dy numrat urgjencës. Do japim edhe një disponibilitetin, do japim edhe një numër për këtë shërbim, kështu që mendja nuk do ketë probleme të. Kemi edhe një telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Alo. Alo, përshëndetje zonjë. Faleminderit që po telefononi. Cili është shqetësimi juaj? Po. Për shërbimin në familje. Po. Po, për shërbimin në familje. Po. Në qoftë se mua më vjen mjeku. Aha. Po i lasë. I ka mjeku apo i do t'i marrë nga unë? Do më thënë, mundësohet dhe medikamenti ose të gjitha nevoja që ka pacienti në shtëpi i plotësonë në spitali amerikan, infermieri, mjeku? Në qofë se pacienti nuk i ka, atëre ne, po për betë fjalë për... Unë, doktor, unë a shumë... Po, ka rënë linja. Mi që datë në kuptuam ditë shka nga kërkesa e zonjës, po. Thelbi është i qartë. Problemi ishë, jo medikamentet personale nuk mund të bete mundur. Tu bete fjalë për serumet, për ushqimin parenteral. Ato që merret me atë për pacientët dializës, sidomos ta pacientë kronikë që kanë. Nëse ato gjërat e vogla antihipertensive dhe këto gjëra mund t'i ketë pacienti, nuk mund të vejë që të vesh me. Janë ilaçe që i ka përditur me orar, le të them. Nuk mund t'i çojmë në familje. Kto bëhet fjalë për një shërbim spitalor, ndërsa këto janë ambulator. Mund të vjen farmaci ti blej dhe ti somistro. Problemi është më i specializuar, nuk është. Do të thënë ka të bësh më i profilizuar. Më i profilizuar. Pastaj është tjetër, pastaj rregullimi i ilaçeve dhe këto gjëra, dhënia një lloj orientimi për marrjen e ilaçeve, kjo është tjetër, është kjo është aplikueshme. E mundur. Ndërsa për të çuar ilaçet në shtëpi, duket jo fatibile, jo. Pra do të thënë është diçka që vjen sipas nevojës të pacientit, por gjithsesi diskutohet, është një problem që mund të diskutohet me. Është e përsëritur edhe një herë, takimi i parë është shumë i rëndësishëm, sepse aty merren gjithë problematikat e pacientit. Informacioni. Hapet një sketë për pacientin. Ka është autonom, gjysmë autonom, lëviz, nuk lëviz, çfarë probleme ka, diabet, hipertensiv, pneumopat, kardiopat, të gjitha problemet që ka pacienti. Skedohet dhe ky pacient është skeduar dhe në një moment të dytë, në një moment të tretë, dim se me kë kemi të bëjmë dhe çfarë problemi kemi. Mirë doktor, unë falenderoj shumë që ishit këtu dhe që folët për këtë shërbim tashmë të mundur nga Spitali Amerikan për gjithë pacientët shqiptar, një shërbim në familje deri dje që ka qenë diçka pra që nuk funksiononte këtu tek ne. Ju uroj punë të mbarë dhe ju përsërisht në studion tonë. Faleminderit. Miqtë e Reze Dielli dhe unë ju falenderoj që na ndoqët në Hapësirën e Mjekut dhe në Reze Dielli në ditën e sotme. Ju përshëndes, do takohemi sërish bashkë në hapësira të tjera.